Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve në Maqedoninë e Veriut shpalli rezultatet e para zyrtare, sipas të cilave në 43 komuna janë zgjedhur kryetar që në rrethin e parë, ndërkohë që qyteti i Shkupit dhe 33 komuna të tjera shkojnë në rrethin e dytë. Në komunën e Gosivarit votuan vetëm 33.31% e votuesve, duke bërë pjesëmarrjen të pamjaftueshme. Gjithashtu, pjesëmarrja ishte e pamjaftueshme dhe në komunën Mavrovrostush, Qendër-Zhupa dhe Vrapçisht. Në këto 4 komuna zgjedhjet duhet të përsëriten brenda 60 ditësh pas rezultateve përfundimtare. Eurodeputeti austriak Thomas Waitz kërkon nga Maqedonia e Veriut të bëjë ndryshimet kushtetuese. Pas zgjedhjeve lokale, eurodeputeti kërkoi të bëhen ndryshimet e nevojshme kushtetuese për të përfshirë komunitetin bullgar në kushtetut si pakicë. Waitz tha se miratimi i ndryshimeve kushtetuese do të hapte rrugën për fillimin e vërtetë të negociatave. Vendi është tani i përfshirë në procesin e pranimit, por në fakt nuk i kemi filluar negociatat. Duhet i fillojmë ato së shpejti për ta mbajtur vendin në rrugën e dur, deklaroi eurodeputeti austriak. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Presidentja e Komisionit të Venecias, Hana Sukok, përshëndet procesin e Shqipërisë në drejtim të pavarësisë së gjyqësorit. E pranishme në konferencën 30 vite partneritet dhe progres Shqipëria, Këshilli i Evropës dhe Komisioni i Venecias të organizuar në Tiranë. Sukok theksoi se komisioni përgëzoi autoritetet shqiptare dhe ekspertët e komisionit të posaçëm në lidhje me përgatitjen e reformës kushtetuese për gjyqësorin. Ne vazhdojmë që të kemi dialog të përhershëm, deklaroi presidentja e Komisionit të Venecias. Ministri i Drejtësisë Kosovës, Blerim Sallau, në konferencën 30 vite partneritet me Këshillin e Evropës dhe Komisionin e Venecias, vlerësoi nevojën për zbatimin e vettingut edhe në sistemin e drejtësisë në Kosovë. Sallau tha se sot kemi nevojë më shumë se kur për një drejtësi që nuk i shërben pushtetit, por të drejtës. Më mirë një boshllëk i përkohshëm se sa një drejtësi e kalbur. Sot më shumë se kur kemi nevojë për një drejtësi që nuk i shërben pushtetit, një drejtësi që nuk është e verbër përballë padrejtësisë. Vettingu është dera që hapet për një sistem të ri, më të ndershëm dhe duhet të mbrohet nga të gjithë ne me kurajo dhe përkushtim, deklaroi ministri i drejtësisë i Kosovës. Sot më shumë se kur kemi nevojë për një drejtësi që nuk i shërben pushtetit, por të drejtës, një drejtësi që nuk trembet nga vërteta, por kërkan atë. Një drejtësi që nuk është e verbër përballë padrejtësisë, por e ndjeshme ndaj vendjes shtetërore. Le të mos harrojmë se vettingu nuk është fundi, është vetëm fillimi, është dera që hapet për një sistem të ri, më të ndershëm, më të përgjithshëm. Dhe kjo derë duhet të mbrohet nga gjithë ne me kurajo, me vigjilencë dhe me përkushtim. Bota. Liderët e Bashkimit Evropian shpërndan mëngjesin e kësaj të martë një deklaratë të përbashkët sa i takon përpjekjeve për paqen në Ukrainë dhe në një kohë që SBA-dhe Rusia mund të zhvillojnë takime të nivelit të lartë që do të kulmojnë me atë të Trump-Putin. Ne mbështesim fuqimisht qëndrimin e presidentit Trump se luftimet duhet të ndalen menjëherë dhe se vijat aktuale të kontaktit duhet të jenë pika fillestare për negociata. Ne mbetemi të përkushtuar ndaj parimit se kufit ndërkombëtar nuk duhet të ndryshohen me forcë, thuhet në deklaratën e cila mban qëndrimin e presidentit të Ukrainës Volodymyr Zelensky. Kryeministrit britanik Starmer, kancelari gjerman Merz, presidenti francez Macron, kryeministrit italiane Giorgia Meloni, kryeministrit polak Tusk, presidentes së Komisionit Evropian von der Leyen, presidentit të Këshillit Evropian Antonio Costa, kryeministrit norvegjez Støre, presidentit finlandez Stab dhe kryeministres daneze Frederiksen. Moska ka hedhur akuzën ndaj Bashkimit Evropian dhe NATO se po përpiqen të sabotojnë takimin Donald Trump-Vladimir Putin që pritet të mbahet në Budapest, Hungarisë. Vendet që përbëjnë Bashkimin Evropian dhe NATO po punojnë për të penguar gjithçka. Ata janë forca më shkatruese në skenën ndërkombëtare, prandaj nuk është për tu habitur që ata angazhohen në të gjitha llojet e sabotimeve. Ne jemi të gatshëm për këtë dhe dim si kundërshtojmë ata, tha zëvendës ministri i jashtëm rus Sergej Rabkov, kur u pyet në lidhje me rrezikun e anullimit të takimit Trump-Putin. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.